Natyrshmëri që Zoti ka mbjellur njerëzit në te me i dashtë fëmijët. Dhe fëmijët janë dhurat prej të madhët Allah dhe janë një prej begative më të mëdha me të cilat Allahu ndërën prindin o emdednakum bi emualin o benine o gjalnakum ekthera në fira dhe ju kemi dhanë juve edhe fëmijë edhe pasëri për thët i madhët Allah e kur tep dikush diqka dhe me thonë të ka dhuru dhe të ka ndëru dhe të ka dhonë një nimet dhe një dhunti, andaj fëmiju është dhunti prej të madhit Allah të bareke wa ta'ala. Islamit të ndëruar vëzër dhe motra si fe e jetës si njeriut, vërtet i kushton një rëndësi shumë të madhe gjeneratës së re, e si mos t'i kushton një rëndësi të madhe, ku pjesa dërmuese e shoqërisë janë rinia, dhe ata janë e ardhmja e çdo shoqërie, dhe nëse e edukon një të ri, e ke edukuar dhe përgatitur një familje, dhe më pas e ke përgatitur dhe edukuar një shoqëri, andaj thjesht rinia e shëndosh e mirë, shoqëria e shëndosh dhe e mirë, dhe nga ky parim të gjithë njerëzit të cilët të kanë qëllime në këtë dynja, pambarësisht qëllimet mira apo të këqija, që të gjithë e kanë për synim pikësi pari, rinim, e mas pak të gjënajt interesohen për pleqë. Për atë arsye pëshe dhe qeveria ju në gjënaj kalon të pleqë anësh, se le mu të tjirë, gjithë kush pleqë i len anësh. Krejt interesohen me së shumë të për rinim, sepse në ta mundet me u bazu njeriu dhe në përmjetyre me ndryshu edhe një shëqëri të plotë, por natyrisë islam edhe plakët i jepë shumë rëndësi, por në dështëm pak më relaksu, për ndryshe pasha Zotin plakë ka venin e vetë, që kërë këshë këtë dynja nuk e nëzën venin e ti, andaj s'ka që mu mërzi, as mu brëngos fare. Po vëllëzër musliman, Allahu i madhuruar, në shumë ajete kur anorën dhe të kalej shumë shpejt këtu pika, na urdhëran qartazi, që të kujdesemi për familje tona, thëtë Allahu i madhruat, në mesin e ty dhe në për femina të rësh, ja e juhe ledhina amenu ku anfusekum wa ehlikum nara, wa ku duhen nasu wa lëhijaratu, alejha me laiketun gjeladhun shidat, la jasun Allahe ma emrëhum, wa jefalune ma ju umerun, o ju musliman, këtë rasu dhe u drejtohet kujdestarve familjar, ruje një familje në tuaj dhe vetë vetë në tuaj, prej zjarëmit të gjehnemit la ilahe illallah sa ajet i madh dhe gjithë përfshirës është kjo ajet i Koranit i cilit të regan ty e misionin tën që e ke në këtë dënja respektivisht dëtyre dhe obligimin ndaj femive tu nuk është esenca me i dhanë me hunger e me pi nuk është esenca me vesh dhe me mba se pashat madhin Allah që ka kriju ato dhe ty pra femion edhe ty edhe me vdik të krejt edhe me lind femiju dhe me mbet pas një anin prind nëse ka jet Allahu ka mja që rëskun dhe ka me hunger dhe ka me pi edhe pa ty por qëllimi me madhë se kaq është jo vetëm kaq ruje një fëmit e juaj nga zjarëmi i gjehnemit punoni me ta nuk ti ka dhonë Allahu fëmit vetëm më knaq me ta e më qmallë me ta më relaksu dhe me kalu kohën me ta por mja dhonë dhurat kësaj shoqërije mja dhonë dhurat kësaj shoqërije dhe me qenë vazhdim shmeri e punëve tua pas vdekjes tënde si që ka thonë Imam Gazaliu, Allahu e pas më shiruar, fëmiju është emanet të këprindirit e ti, zemre tina është e pas tërt, është e gjveshur nga gjdo gjo, sepse lindë pa kurgju, e ka të zbrazët zemrën e ti, andaj ajo zemre ati fëmiju thëtë, është e gatshme qka të duash ti me jam bjell në zemrën e ti dhe anën me natyrshmërin e ti nga gjdo gja që ja zbukuran prindi i ti andaj nëse prindi e mësën fëmijun për hajr e ushtron ate në hajr e pregadit dhe e rrit në hajr
ai fëmijë do të jetë i lumtur në dynja dhe në ahiret dhe do të marrin pjesë prindrit e ti në sevapin e fëmijut të ti që ponon ai punë të mira dhe pas vdekjes e prindrëve të ti jo vetëm fëmijë por edhe çdo mësues dhe edukator i cili ndikon në çfarëdo mënyrë qoftë në edukimin e fëmijëve merr pjesë në sevapin e punëve të tyre pasi që kyve të vdesë shkon të Zotit, por në ty kondërtem, nëse edukon fëmijën për keq dhe e anashkallon edukatën dhe edukimin dhe i tina, e fëmijë arrin me marrë një edukat shtazarake, edukat shtazarake, a i fëmijë do tjetë i mirë, do tjetë i mirë dhe do të shkatrohet mos në këtë dynja në ahiret dhe krejt gjunahet dhe pun të këqia që i bën a i fëmi i pasit rritet pjesë sot gjunahave të ti kanë edhe prindrit e ti dhe kanë edhe ta të cilet e kanë edukuar për së keqe fjallë e madhe i mëmë nga Zaliut për rëndësinë dhe peshen e madhe që e ka edukimi ndaj fëmijëve të ndëruar vëllezër dhe motra muslimë dhe hecim pak për para se tash po rritum dhe i tash kemë fëmijë të vogël tash rritum për hina në shkollë fillore kada ka dalë e ta në hina dhe shkollë të mesme kada ka dalë dhe vjen koha deri më martu e dikush që besa dhe më upusu, e dikush atje pak edhe më urahatu, varë që farfate kësë me ti ka, në veç ati këtë zaman haj me dhe të haj, Allahu në ndihmoft e ta me në drejtof, në haj në qoft, ja Rabben Alemin, jetur në një koshën të vështirë, thash është kohën zirë pasha Zotin, e lume a i cili arrin me u ka për dinit madhët Allah, e lume a i cili arrin me eduku fëmiju në vetë, a parin fëmiju vetë veti me eduku, sepse kemi shumë të qartë, se një numër i konsideru shumë, edhe i këtyre djelboshave dhe vojzave, por edhe atyre që nuk janë këtu, e kanë një fat të ehtë, por e them kushtimisht, sepse babë dhe nanë të keqe nuk ka, por është fat të ehtë nga se nuk i kanë të edukuar në edukatën islame, e ata nuk bojnë pjesën në grupin e parë që ka ceki mëmë nga Zaliu, për me eduku fëmiju në frime në islame, por bëjnë pjesë në grupin e dytë, mundohen fëmijit me eduku në frime në anti-islame, duke quajtur një frime bashkohore dhe kulturore dhe të emancipuar e tjerë, por Allahu dëmë edhe me nxjerrë atë lule të mirë prej një familje të hyshkur dhe prej prindereve të hyshkur të cilet, fatkecisht e kanë humbër dhe devijuar rrugën e të madhit Allah Azza wa Jall. Kurani i madhruar, nëse shikojmë Kur'anin dhe lexojmë deri në fund, se shpejt me lexue, e shohim se përtrit kujdeset dhe jap një përqendrim apo përqendrohet bajag e shumë. Nuk janë ashkalam. Subhanallah, të gjithë ju dhe ne dhe krejt musliman e din surët Jusuf dhe tregimin e Jusufit alayhis salam. Val, pse përmendë Zotë Jusufin alayhis salam? Vet fjallë Allahut Azza wa Jall, nahnu në kusru alayke ahsan al-qasasi, bima auhajtu ilik, bima auhajna ilike hadhe al-Quran, wa in kunte min qablihi lemin al-gafili. Ne ta tregojmë, ta zbresim, ta shpallim, të informojmë ty o Muhammed për tregimin më të mirë, që pastaj fillon tregimi Jusufit dhe fjalë Allahut Azza wa Jall, laqad kana fi Jusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin, me të vërtet për Jusufin, në Jusufin dhe në vllazërinë e tij ka argumente të qarta për ata të cilët dojnë me marr ibret, me marr argumente, me marr mësime, japin me kuptu qartë se tregimi i Jusufit është i veçantë alayhis salam, e neve që na intereson këtu se ai i ri o eduku në frymën e islame prej prindërve muslima, në veçanti baba i ti pejgamber. Edukata e re fëmirore në ditët e para që është tepër më rëndësi, sepse faza e para fëmive
edhe nga ana psikologjike dhe nga ana pedagogjike, është fazë e cila i ngarkohet prindit të ti, që shë ka ceki më nga Zaliu, e më nga Zaliu e psikologëve dhe sociologëve më të mëdhej që ka pas dënjaja ndonjëherë, ta kalon Allahu në dorë këtë fëmi dhe fatë mirësishtë vitet e para të jetës së ti, asë në ka kryetar shteti, asë në ka mësos, asë në ka kush në këtë dyja që mundet me ndikue më shumë të fëmiju se sa që ndikon ti. Andaj vitet e para të jetës së ti është te për më rëndësi me i kapë. Për atë arsye këtu vjen shprehje edhe nana e mirë dhe gruja e mirë dhe ndërgjegjshme e prej madhështisë dhe vlerave të mëdha të gruas së mirë është me qenë edukatore e mirë ndaj fëmijëve të vegjël e jo një mësu qikës atje me vazhdu si filan jam u dreçnua që la ilahe illallah apo me vesh qikave të vogla fëstana minic se kja është e vogël ajo është në start edukat e dështuar për atë arsye pedagoge dhe sociologe të thojnë, e unë e pëmënona më ngushtu, për i shola nuk e zotin shumë, thojnë se prej regullave të edukimit të fëmijët është, jo e të fëmijën, por edhe nama sinon, anipse ka halal në shpine vetë, shtëpine vetë para burrit sajna, me uvesh me fiston të shkurtë, nuk preferohet, sepse feqikës pas taj mundet me i hinë qefë, thët se nama po vesh ka qështu, e ka ka mirë qështu, e lakë mënë me vesh edhe vetë. E le mu me qenë të kundërten, e me vesh vajzën e vogële me fistana qëkur, apo Allahit ndërruh me teshat mrenç me krejt, edhe me thonë he që i keme se vogël jeti, apo edhe djallit gjajshme të dhe kështu më radhë. E ke ndorë që atë vite, ke kujtës që apo i mbjellë fëmijët në trunin e ti, në psikologjin e ti, në zemrën e ti, e thash për e kalën këtë fazë, se ka shumë për me folur këtu, prej fillimit atje kur lindë fëmijët, dere të mësimi namazit, dhe dere të bëgëshmëria për namaz, dhe dere të kulturën e parë, dhe parimet të mëllatit dinit Allahot, mi ambjellë fëmijët, me dashtë Allahone, me dashtë pejgamberin e, me besu gjenetin e, me dashtë fëmijët gjenetin e, me dashtë fëmijët prindrin e, me dashtë punën e mire, me rejt punën e keqë e tjere e tjere. Thejmë të Isufi alejhi selam, sa vjet e pati Isufi kur e hopën vllaznijave të gjujten në posë, dhe e vëtëm kasë por pas pak dite, shkoj në një palat të një mrejt të malë, ku krejt lakmit dhe të mirat të dënjas i kishte, por vetëm din të Allahot nuk kishte atje, andaj i vetëmi një irin, doktë zotit në atë hapsir të madhe, ku jeton të tashmu Jusufi në Egjiptin e madhe, pas e la Palestinën atje dhe e la vendin e pejgamberve, krejt njerëzit i dhujtar pagani jo musliman. A të kthejnë si kurse ata, apo të mbaj dhe të ruaj kulturën dhe dini që e ka marrë nga baba i tina. La ilahe illallah, sa është në rëndësi të analizohet dhe të vështrohet të regjimi Jusufit alejhis salam. Pra, thuhet 11 vjetë, e thuhet ma pak e pak ma shumë, i ka pasur kur ka kaluar në palatin e mbretit atje në Egjipt, por mësime që i kishtë marrë në vëzhli nga prindrit e ti, atë shumë i krytë në punë, sa që kur o rritë dhe o bo burë dhe ju afru e mundësia pre asaj zonjes së palatit, zonjes së ti, me bo marrë dhe turpë, tha zotë më se vashë, o një tutë në Allahot. Kushe pa kërkushin këtë dënja, por kultura dhe bindje, dukata e hershme, që e kishtë marë i kryti punë. Dhe vazhdoj edhe mëtej, kur Jusufi alehi selam shkoj në burgë, dhe atërë luaj të rolin e një dajit madhë, një thyrësit madhë në dinin e të madhë, të Allah azogje, dhe arrin të krejt burgin me ndryshue, dhe gradualisht edhe krejt e gjitin e ndryshoj, sepse kishte edukaten e mirë që është në vëzhli prej prinderve të mirë të cilët ishin kujdesur në maksimum për fëmijën e ti. Pra, Allahu në cek këtë kaptim të madhe dhe të ambel dhe të mirë për me marë mësim se si duhet kujdesim ndaj fëmijëve ta, po të njëjtën komja kujtu fëmijëve se si ta këthen shpinën baba apo ja këthen shpinën babes o ruju më zbëgjana që nuk i kanë hje dhe e koritin dhe poshtrojnë babën tënë atë
atje ku janë dhe para tina të pashtrojnë ty e ku je dhe të koritin nesër kur dërsh para të madhe të Allah azza wa jall, si që është një numër i madhe i trijeve tonë, të cilët kanë dalë në për Evropë, janë edukuar dhe rritur në familjet fetare, i kanë prindrit 5 kohë namaz, por ka shkuar në Evropë atje në moshën 15-16, e në moshën 20 vjeçare, dhe baba nuk pëmsheh, e nana nuk pëmsheh, e fisi jam nuk pëmsheh, edhe shkon dhe raset në haram derin për, dhe kërë vjen lajme të shpia, djalin e kënë borgë, djali të ka marrë me drogë, djali marrë me vrasje, djali të është bandë krejt shteti është në zërë prej tina tje, që shëndjen vetën prindin këtë dënja, e që shëndjen e vetën nesër, kur e mërve se ka marrë prindin, ka kuptu, e lemë kur delë para Allahit, azzë vë gjelë. Pra jo, pse nuk je bashkë me prind, edukatin që ta ka dhonë prindin, më se harra, se ajo është shumë e madhe dhe shumë e qmua, por tash varet çfarë edukatën ta ka dhonë, se nëse ta ka dhonë edukatën e dreqit, se t'ja këthej shpinën ka pe gjuje, thuj babë t'kam për ty bëndish sen, kërkun mirë se ki hiq, që shi ka thonë Ibrahimi a.s. se Ibrahimi është para Jusufit, e është një tregim në vetë, atja i bëkuar, por unë e pokalej shumë shpejt, ku babë si tha për këtë dënja, të puthin babë, e t'i puthi kam, e këmë lutë për ty tanë jetën, edhe tënat për vëllohi, për aheret nuk të ngëj, edhe nëse 700 shpirta që i mi pasë, kanë një medalë, se njetë se kam, se Allah është më i malë dhe është më i dashër. Pastaj madhi Allah azzë u e gjithë, gjithashtu me shtetu edhe pak Koranin, dhe me shku nga gjysme Koranit atje, e gjenë surët të Al-Kahfë, kapitullin e shpellës, e cila edhe emrin e merë në bazë të atyre djelmoshave të ri, të cilët kanë qenë gjenarat e juaja mesatare, e që janë sprovuar pashat madhe në Allah më shumë se sa çdo i ri dhe e re e cila sprovohet tek ne në Kosovën tonë, e unë kam shumë të qartë sepse jam i kyçur deshta zdeshta në problemet sociale të shumë të rive dhe të rejave, anda jam informuar shumë mirë se që ka ndodhë me shoqërin tonë dhe her gëzohna dhe knaqna, her mërzitna dhe do mund kupë edhe zemra, por dhe një bështet madhe të Allah dhe me i kujtu këto tregime që Allahu azzawajë na i ka refyë në Koran e shumë her nuk umë betët jetër, pos t'ju them trijave, trejave, trive dhe trejave, qëndrën një të forë se rruga e gjenetit është e tilë, la ilahe illallah, e hasib ben nasu, e ju tërku, e ju kulu, amen na, o hum la juftenon, amen dua njerëzit të thonë, kemë besuar Allahun, dojnë gjenet, dojnë a me shku në gjenet, o hum la juftenon, e mos të sprovohen, jo pasha zotin, ka për të sprovuar i madhi Allah azzë u gjelë dhe ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem huffetil gjennetu bil mekari o huffetil naru bil shehevatu, gjenetit rruga gjenetit është shtruar me gjemba me thera që ka njëherë dhe luqke në zemrës duke që po të therë me thera me gjimba, shumë e vështirë, shumë herë randë, shumë herë me sfidat më dha, por në të kundërten, o hufetin naru bishëhevat, ndërsa rrugë e gjehnemit, është shtruar me drandofile, është asfalt krejtë, krejt e cëkirri dhe, veç në syja është këdrej gjehnemit, la ilahe illallah, por më mi rrugën me gjimba me ndjekur, e fundi me qenë, në gjenet me emrën të madhe të Allah.